3, 2, 1. Sheh frymën dhe qëndro pa frymë për 1 minutë. Vazhdoj me raundin tjetër. Tre, dy, një, sheh frymën dhe qëndro pa frymë për 1 minutë. Vazhdoj me raundin tjetër. Tre, dy, një, sheh frymën dhe qëndro pa frymë për 1 minutë.
3, 2, 1, relakso frymarrjen dhe shijo këtë muzikë dhe qëndro i qetë, aty ku je ulur apo shtrirë edhe për disa minuta të tjerë, derisa mendja jote të qetësohet dhe derisa të kthehesh në normalitet.